Vjetra persona të panjohur mbrëmjen e të premtes rreth orës 22 kanë sulmuar fshatin Llok të komunës së Sarajit në Maqedoni dhe kanë shkatruar disa autovetura dhe kamion. Fatmirësisht nuk ka të lënduar, por sipas banorëve sulmi është kryer nga huligan Maqedonas, të cilët kanë sharë dhe ofenduar në baza etnike banorët shqiptar të këtij fshati. Banorët kanë kërkuar masa urgjente për gjetjen e autorëve të sulmit dhe kanë paralajmëruar se ata vetë do të organizohen për të mbrojtur pronat e tyre. Edhe kryetari i komunës së Sarajit, Bekim Murati, ka bërë thirrje organeve të rendit që të zbardhin sa më shpejt këtë rast, me çka do të parandalohej për shkallëzimin më tejshëm i gjendjes. I dinë ato rrugoshët, i dinë ato problemet kush i sjellin, mirëpo, këto probleme na bin të loshe qera. Se, unë sonte... Në fshatin Llok, i cili është vetëm 3 km larg qendrës së Shkupit, jetojnë rreth 100 familje, ndërsa incidente si ky ka ndodhur edhe më parë për shkak se e kufizohet me dy lagjet maqedonase, Gjorz Petrov dhe Karposh.